U desh të kalonin shumë vite që libri Mikullat i Tiranës të shihte dritën e botimit. Është fjala për atë roman që përflitej prej kohësh nga botuesi shqiptar Ismail Kadare, e që pas dilemash disa vjeçare është publikuar. Edhe pse në dorëshkrimin original, ai e kishte quajtur atë Dashuritë e dytë, ky libër vjen në titullin Mjegullat e Tiranës. Për Channel One, redaktoria e shpisë botuese Onufri, Afërdita Cesula, shprehet se ky roman është autoportreti i një historie dashurie të shkrimtarit Kadare, gjatë viteve që ai ka qenë student në Tiranë. Paraqet një diçka shumë kurioztare, qoftë për lexuesin, sepse është një histori dashurie shumë e bukur, shumë e këndshme. Është një tekst që lexohet me shumë kënaqësi, madje përveç tekstit, që është teksti integral i plot i romanit, libri në fakt hapet me një bisedë që shkrimtari Ismail Kadare ka zhvilluar me studiuesen Viola Isufaj. Është ajo që e përcjell romanin edhe me një studim edhe me komente të mëtejshme se ç'është ky roman. Duke qenë se vetë Kadare e konsideron veprën naive, pasi ajo u krijua para se shkrimtari të shkonte në Moskë, Cesula shprehet se romani është botuar pas një ndërhyrje artistike. Romani në fakt është bazuar në ditarin që Zoti Kadare ka pasur. Romani është shkruar në vitet 57-58, kur Ismail Kadare ishte student në fakultetin Gjule Tërsi në Tiranë. Por fakti tjetër i rëndësishëm është që ai ishte në prag të vajtjes së tij për studime në Moskë. Kalimi i ngjarjeve nga jeta e një ment në letërsi nuk është aq e thjeshtë, është paksa më e komplikuar, sepse ngjarjet që ndodhin mund të përcillen apo pasqyrohen krejtësisht ndryshe nga ne që dim në realitet, edhe krejtësisht ndryshe paraqiten në një krimtëri artistike. Përveç faktit se vepra është romani i parë i shkrimtarit tonë më të njohur në botë, ka edhe një detaj tjetër që e bën historinë e dashurisë kurështare për lexuesin. Ky është një roman i rinisë së shkrimtarit, siç shprehet Afërdita Cesula, para zgjatimet e të cilit shtrihen edhe më tej tek një ditar i dikurshëm studenti, por që nga sot, Mjegullat e Tiranës, romani i shkruar kur Kadare ishte vetëm 22 vjeç, pikërisht në kohën kur ai shfaqet edhe në foton e pas kupertinës, i zbulohet lexuesit.